πω σηκώνω, σέφη. Ο κύριο Νισκό για χατρί αυτού να ψήνει να κάνει. Τον ούκε βιεύμα νερή αργεναρίν, το άντε ή κοιμνε σπίσε ουμερό, βεό σέφη ήταν. Δεν μα λεφτά τι τέτοι το ζωτο του χρόνου, το ερώα είμαι σε σμπέν. Επόμην, πω, ατε κι στην ψέμπα να στον κοκ, τσάκα. Τύχε αν δεν κόκα. Έτσι και ατπρέψε τη σκουρτόφω. Ήχτε φαρματσία, ένα μεν μια σπίτι είναι ημπιδονούι. Μυρ πω ήγκητε στη σχέδον. Χέζεμνα. Είχε πάρει νονίδα και τα του γενικού. Σε είχαν πάρει. Τα τρεγκοϊούν. Τα ματρεγκο. Τα τρεγκοϊούν. Πού το βέσταν. Πού το βέσταν. Αγώ του. Κάτι πλάτη. Κάτι. Ai, nici mi te dai vadi. Πού λες, μερά, πεσμίσια να πουσέ, δεν... Κυρό πεσμίσες πω, νιωφτό πολιτσί σε κανάρδα η τούτε, το γραμπής να έχει γεναρίτ. Ο σέφι που ατάει αν πουν τότε, εμπασκείς, ωραί. Ωτ, σέφι, ακόχεν τότε, ωραί. Πασκείας που νοντίτε το που νοηνάτε. Μερ πολιτσί, μερ πολιτσί νουργέτ. Μου ας δομ κυσβάει το ρμάν, για περνή με βιές δομ κυσβάει. Πα τι κοντή του είπω, ήξ παιδί το, ήξ μπαρού απού να δάς, πέ. Έτσι μόρτι. Stopa engu. Chapo bna tuti. Spovjedim je. De po punojm, no jemi kshu puntor. Bashkie. Mirje. Ça. Povjed po pak të mos gënjet që fja robit. Jeni të rrethuar. Duarlar. Policia! Hajde në shpejt se povjedim puntorët e bashkis po bëj namin. Hajde shpejt, se i morda. Triqe qik. Herë, di. Triqe. Herë, qoj. Ja dhe bëllëzyket, nuk janë argjëtësi ka argjëndaria, po bere qaves dhe këto. Haj, na ka po, urdo. Veti arestove këtati. Veto qatë do prestu unë. E trof sa pythën ose rëmë. Po pse ma thua këto, shef? A i të ndimoj ti, ore. Po deshja ti kapja unë. Po që në cika ku që kapë? Por i tje rogës apo që këtëm? A, më falë mua, erën tjede që do zënë o një ajdut, do të lajmëroj ty të pari mos e vrimën ti. E po shëqyro vla se na u nëna me 300.000 lek rogë. Na, jepi një pompë. Po qa e kemë pushu këtë pishin këshu me yje, more, maze? Këtë mare, këtë lë. E merë vesh o taze qarë bë kjo gomar i mafë. Qa ka bërë o ju bëft? E mbush i Shqiprin me Afgan të e te. Do si edhe tjerë, thot. Do i sistemoj, ca në blok, ca në dërmi. E, ka maru gënaj. Pasaj ne kemi alle tona, vla, lere atë. Mire këti o miku im, po qysh do ja bëjmë. Duhet zidhu shpejt dhe shpejt se po dalim grope ka zidhu. Ke menduar gjë? Po, e mendova diçka. Do marri një detektiv. Mos, jo. Jo me policia matë keqen. Mo na përzjeve shtetë.
Nuk e shtetere. Është kështu, detektiv privat, më i miri në Shqipëri. Në lërë takim nesë. Flasim të zjedhin shpejt e shpejt se bota me markete po më lek, ne me kazino dali me minus. Okay. Zëmra, qa po jetë? Armani apo Dolce Gabbana? Kështu, shefi. Dale. Aqua di Gio. Ja provoj. Jo, prap banera klon. Mire parfumi që odhe dhe këtë e prap në shise. Po si të e thunë është në ujë? Jepin si dhe prap që më plas mua. Okej, okay, da shof njërë. O shef maze? Pas buke. U mërzite? Tomor, ti e? Jo, jam Selamiu. A, po, Selamiu, edhe ty t'kam. Qa do? Jam patronazisti. Patronazisti? Kur u bëre? Jam i lindur. Po zgjedhjet ikën, o qa kërkon? Ikën, po vin tjera. Atere, zoti Selami Kolonja, jeni iftuar të mbledhja e partis të premten, duhet të paraqiteni. Qysh, do kërkoju? Do duhet trukasësh, do bërtasësh, do feshlesh. Po jo, s'kam qef. Po miro, zotrim, s'do t'vish, mustajte. Nis të atime tun edhe shofim pastaj, vjen as vjen. Ashtu, bëm presion, me të atime. Po kur u bëdhe ky, që i plaka për një gisht farkos. Kjo? Jo. Qëtë i më ufe buf? Na qau trapi kë interneti, vetëm shkëput. Që ke këto më? Puzzle. Po qa beno burë? Unë kisha 3 muaj që për studioja. Po miro feta, për këtë të baj punën. Filos me lodra kalamajsh. E di unë qa do ti se ma nxive jetën. Do vete do të denoncoj të zyra e të drejtave të autorit. Ta shikosht i pastaj. Të drejtave të autorit? E aty do të shpje. Po që buka mun aty? Ate e din ata. Mu e ke për drejtave njeriu, do të du. Iksës me nga trondot, pazilin ma prishe, me kompjuter s'me letë los, cigare nuk me letë pi brenda, për qa vinë punën, për qa me mbanë? A, ti ke pjerdhur. Kush ka pjerdhur? Mos ke pjerdhur ti se t'kisha pjerdhur unë, do ishin shkundur, do ishte berë këtu. Lej këto po pëtëj, ka pasë qik pusot, ka atë noj klient i ria po leshtë. Nuk e di për zotin, s'kam shumë që i kam artë. S'ke fajt jo, jo, e kam fajt nuk që s'te lasht punoj e taksi qi. Të pak të dollim gazet. Selami heroj ndërshkon hajdutët e argjendarive. Ore, si shpjegohet, marrë vetë ndime në telefon, del i zënë muti. Unë s'jam i zënë në dha. Po miro, bjeri më vonë. E kam halë me vërtje. Po, miku im. Se kuptoj... Për qarë shu e ti merë vetë vetët? Po kam halë se merë njerie u dali zënë e atyre. Morë po ti zë vetët? E? Dale. Numri ti vë prefix para. Cëk. E po aty qalo puna. Po avash o avash se e gjetë e tis do me thënë që se gjetë do tunë. Shefi. Dgjo që mos të të vëtë dorë shu të vajzës ikë vazhdo punë. Më thua e fjolla. Keni një takim sot. Qa takimi? Me vlezrit maze taze laze. Pronarte kazinos. Pronarte kazinos? Mos do t'ashty? Jo, se po del, prit. Zve qik baj. Haj tu tjo. Ure, që shky muro, ku është banja? I ku banjua. E ka marrë komshiu. Qa? Vasili nga posht. Po zjeron të shpine dhe i duesh, nuk ishte qa bente. Po unë ku talëshoj plaqëkët? E ke alet dhe asensori. Ua, po mbyllin e këto dyre të burë, ben koren në këputi. Si galove, këtu e ka shpin doktori? Jo, një katë për poshtë. Që është këmu të ashensori këshu?
Ure, me qa të shkarkoj mujnë ajo haleja? Pse, bere, trashin? Pse, s'punoj? Po si të punoj, s'ka tu bashkarkimi, fare. Qare? Te qa bën, ullë t'ka pak mund t'pakta. A shu e bim, pora sa vajti? Ora shënon 15 minuta e 13 sekonda. Mirë, hajde, pastroni që kam bjendë i regulo këto gjëra ti. E, si lumire. E, si kur s'me nje mua. Pët, langaraj. Po sa trëmbe? Ti je detektivi? Po ju kush jeni? Unë jam Azelaze. Uuu, gëzojmë. E gjete kolaj derën? Ishte pak e komplikuar me këto shtesat me gjërat, po që më në fund erdha dhe ja ku jam. A, të thuaj. Kalojmë nga bideja, nga tavolina. Tulemi, të flasim. Sigurisht. Ja, kjo është dyra. Ullun i dhe ju zonjë. Falem dhe. Urdoni. Urdhoni. Shumë bukur. Po kjo vajza jote? Po 30 të tërmet në shkutë. Po, jo. Nësë ma trapiku kopshiu, se po e bën lokal, po e ndryshon komplet. Sa shumë dhe gjohet, kopshiu lartë është? Jo, jo, kopshiu lartë po bën pishin. Kjo është kopshiu poshtë, bën lokal. Nese, juve mirë gini qenë, më thoni me se mund të ndimoj, më thoni për shdojtje. Po më ikën mëndja se të kazinoja po më bëjnë gung natë për natë. Është një qift, një bure i ngrua, vinë zdo natë 12, fitojnë zdo dore dhe më nxjerrin me këpuc të kuqe, flak të kuqe. Kuptoj, po duhet jenë mashtrusa. I kap dot. Po i t'kapur. Si i varjojnë qëmimet? 10.000 euro qifti. Shumir. Anila, je po qunave në dyfisin e legve dhe qatë ke nevojë djeta nafti ka mund. Pa tjetër. A, i marun ato. I doni me fatur. Me fatur. Kase apo dhe të sheje? Po qa tjeto? Ky është ajë qifti. Goqa zonjë kjo, p***. Hai se kam besim tani, hajde, hajde, jepi. Hajde, inshallah. 12 milion këtu te 20. Do fitosh? Ja, shife. Hajde, inshallah. 20. 30-20. Ja, racën, po, më zhënë qak e për këshu, më vetëm fitosh. Në ropë, më në ropë. Jo, s'lozit më. E, kjo zonja po fiton? Po në arje për së gjallë. E kuqe, po e zezë. Që? Ike. 67.000 euro për zonjën. A, rofshla. Na, pri një sampanjë nga najme. Pishtoft. Opa, sfumante, jo tonë për njënë. I, jam lopic, po, o sa shumë. Po tjeta e përgjusi. Eh.
Qes kjo dhe rapesk? Bosa, kishte ore. Qa ndodhjo? Ti shtyve ore? Ule akletin. Qa bënd tjere? Je në metro, më plase qure në tavolin. Mëra një paramando aty të tapeti e ullat Amerja. Ore, më shikon mua që po të shikoj. E diti qa të bëj unë. Ti eq breken nga koka, more vesh. Më më afro fare mua. Që më tri afro, të kazë Covidi? Më kazë. Jo, se po të kazë, më mirë mba maske, ri shpi, më më dil mua shu. Ore, më njetë i mua kush jam. Nga të të njo? Si nga të njo? Si nga të të njo? Qa po thuare? Qa po thua ti i pari? Janë mirë këtare. Si kalove, mire? Mirë ti? Mirë, bere qaves. Të ka esë në i qikë? Je, dhe po se si do të ashtu. Unë jam groposur fare sonde, më ka ngellur vetëm këto të fundi. Shiko, do mi lozësht ti këto po të desh ka... Ti lozunë? Je. Për qeftë. Shumë falimin ti. Do lozim andej, apo vem këte nga kjo tavolina, se e ka qatë. Ku do i ka... La, tu lem qike, ke bezdi? Që me shikono, ja, lek. Do loz, do ftoj. Nuk të dëgjoj, marje. Qa të marë, po? Qa numri the? Ka një këvalet. Po shkëputem. Mos ka mbaruar oferta, moj. Nuk e disë, po e dëgjoj do të fare. Bjeri prap mos ndërzo se lam leste kokës. Mirë. Gjash më djeta! Gjash më djeta! E, gjash më djeta, urofs! Ollin! Mase kushe ti? Gjash më djetë e kuqe! O, gjash më djetë, ore! O, sot i bat, bravo! O, fituar! Do losin prap tani! Po ne u bëm të varur tani, kjus! Hajde, mbidi këtë të vazhdoj loja shpet, hajde! Jo, peqo, ikim se u loza! Ma, do ikim! Ik të keq! Do ikim të bëjmë një gjiro, peqo! Gjiro, thot! Ne, shqyr që ullëm në svungar se na u bën këmbët kalo, ti thua... Herë, ha! Ta shi, logikoj e qik të gjëtë. Herë, ma bëj qefin. E, po ta bërë aty, mërzitet ajo tjetra. Tjetra? Kush është kërë? Atë në kësha ta flakun unë ty moj që i shkon poundit ka i shumë. Super kardinale je. O, peqim, leku nuk është gjithë qka. O, që na keni rojt bythën me gjithë të shprejë, mo. Për qa po fletë moj, leku është gjithë qka dhe pik. Legu të blenë shpinë, të blenë makinën. Po nga ana tjetër të blenë edhe respektin, të blenë edhe dashurinë, edhe kënaqësinë. Legu të blenë bukat që i fjaudhën. E mirë nesi, dhe mi shtrijemi se sonde u lodha shumë, nuk e di. Se kuptoj pse nuk lidhesh a dot me maman. Ska pëvala ty poshtë. Se si ti bo drumi. Nesi se regullojmë. O, shiko fatos nano. Të ishin ata të kazinoja, val. Si shpjegohet që vetëm fiton të ajo zonja. Shumë mil fje me gjera lafi. Shumë. Qar marifetit kena ata mashtrusa që fitojnë qdo dorë? Do të gjej. Mos më thënë që i selami, po se gjeta. Ure, po sikur mos më thoni selami mua, qar të më thonë? Sa mil fja jo zonja pa? He! Ajde këtu, ajde! Herë! Ure! Herë doj, djegi ma të! Ma djegi po duro, të gjota! Në qovë se vjen policia, do thua zdoti policë, neve jemi qift, kemi ardhë në pilë për të uniqur, okej? Po unë se ma shure! Po hajo burë me gjasme! Po jore se më del nami keq mu, a thot bota je ashtu! Nuk besh me njero se më vdiqe, po të gjo planin tim! Vdiqe e jere... Ajde, ajde, mjep qak maku mua pa! Na! Po e... Thank you.
Bien los yesurba. Μοναί και μία την μπράβη. Αφού φυτίλη. Ωραία, ποψέ πω εδιέγημε τάση. Αφού φυτίλη, τα διέγημε τη χ***νε να τη βέδεις εσκά προ τούμπερ. Ποψέ πω εδιέγημε, ωραία. Τα δίγες πια τι, σπέτ. Έτσι, έτσι, έτσι. Οπα, τι με ντουαρν τούτα, κάτι μπρούκ. Ωραία, σίγουρος που αμένω, ωραία. Πώς φυτίλη για τώρα, πριν. Οπα! Πού σα τούρε. Όχι, όχι, όχι. Όπα, είμαι τσίφ, πονίγε με πονή ψέχε. Α σου, ποχτώ ψεύει ένα ραμπέζι. Ποβινιζιά. Τσακαντόδουρο θέλω. Πρα πονίγε συχτά. Ποβινιδέζιά. Κάμπινι φούντι μπρέντα σου. Ποκουραστή στο ρεγγιθμόντι. Ε, για με σνάφι, βιέτ. Σι με λέτε κάποια νιούνα. Δυο μήκου τόντκτου. Θα του τούν δεκλαρώ η σιγουριά αρεστό βετήσε, νου χθέμγιαω. Ας του πω. Μην πω δε ούν του απιεζητήμε. Πόρε να φούτην λάπ. Ατέ φούτε τεβέντι, ούν του ατσίν μιλέκ μου αϊπερ μου αϊτ καλό είναι μπάνγκ ρεγουλίστ. Διρέκτορε ρεγουλό εμι. Ουτζί. Ε πώς μαρείτε ρόγαν μου δότε διέκ τζίρ του χιάνι, τζόβε. Ε, μπορεί τι κάνετε τρίτ, από πώς κάνετε τρίτ. Σε εμεριτόι μα εμεριτόι, καν πέσει με διέτ βιέτ κτου. Ούν για χαμ δεν λέκα τσι άπικτε μπιζνέσα. Γιατί την βεστώ δα ούν, α είναι ο καέδουρ κόκρ λέκου. Ούν καμ η βεστούα με πέρι μου αντίμες, γιας με με κινε πέζε μιλέκ ρόγ. Πότε... Ας τούτο μ' θουάσε. Εσύ καλό δε σε φιουλόδε. Ουμερτζίτε. Τα νύχιτ πας του υπό. Τσαμπέτε η ζευρά και μείνω ιντρέ. Πώς εφή, ουμπλώθ κομίτε τη πλέσβε δε βεντώσεν και την πιούλε μικέν νιο με διέτ. Τσά δουα, ουμπλώθ να τα εξπέρτα τη βεντώσε εξού, ε. Μος η ζεν τώρα η με διέτ η σάλα. Ο σεφή, ωρε, πως να τρεγόβε τσάν το δείτε καζίνουα. Δουσόι σε ατά δουσόι και ουν δουσόι τα ατά. Σου χεσόντε. Το μασκό έμπτυε, το μας δουσόιν και ούν δουσόι τα ατά. Ρε φτουλάντζι! Βεντός τη γης μπέτε τουάια κούς με ζούμε κούς με πάκ άχι σαν κίνη τα κάτ. Άιντε βιδόνι! Ο Βλαή, να με ρηκτώ φούτια τέτας. Τη γη θα του ατ μαμπούσες. Ωρε ζωτρί, που λεζέρι. Κού με τόσε γένε, μπίγκο. Το πιο νούκα με βιδίμε, το δαρουτουλόιμ. Μπίγκο! Τέτα μάτς! Τώρα το πλάσιο. Φυτόρια πρισίφτη υπερμπάλ και φυτόν τζίθμον. Μος η χέγξη λέχτ, και η μπέφση η λάτσε, τέρα. Ναι, ούτε ζού αβιόνι. Φυτό βαγγέ. Ποθείς λόζος, α. Έπω η φυτούα, ρε πασκανδάλ. Κουρδόνι ζωτρί στάθε τέτμι ευρώ. Ότι κέτσεν συμπτσέγγα συντόρτσεγγα. Να τι πίνει κάθε. Πάλι μην τέρει ζωτρί. Ο να πει έδενε νέσερ. Τι έδενε πας νέσερ, έδενε πας ασύ, έδενε τους τούνεν. Γιουλούτε βεντός την μπάστιετ πεσερίζε μου κπούτ μέζι δε κουστόλι. Πολ με βιδί μέσα η σίβα του, οπ! Ρε φτουλάντζι. Οπα. Ότσι το φυτό, έτσι. Στοπ. Ανταλήμ λόγια. Τσαπέντια. Για ανταλόγα. Ψε. Σε ζωτρίας καλός ακόμα από φιλιού. Μου γνήσε δράουντι του γεφία τέτοι. Με ρεσπέκ. Ποτί έψε φλέμπιε. Αγιό πως λόσουνα. Ουν μπέξου. Ουν μπέσε γύρ. Δε τι λός. Για μψου σπεκτατόρ. Τσάτ μπέμ.
Do me shtojmë tani u papuna. Do pirutullohet, portës i afrohet, enc penal, shyt, gol. Ku i ka gjetë të dealer, ka mori s***a nënën? Qa thot nëna më? Apo do dalim ruar e qethur? Që bë, vindhoj të tër lekët e dyshi, qepi u dyshit. Dyshi. Në stop loja, stop loja. Stop loja. Po, perdi e madhe, ndaluan, prapore, më shkaluan da mari dom, do pëjnoj skandal burmote. E ka ndaluar tre erë lojën. Qka që qanë zonja? Apo nga që nuk po fiton? Po jo lumadh, jo, e ka nga i laci. Mos janë marë mendore. Nga se ti mere mendore, Pacho? Nga ruleta, se unë me zuri që parë dhe vola të mistin. Po, po, na e shpifjo. Per zotin e ti sa kam vjele mbushat. Po qysh të zë ruleta që të tëmë, që kërkon këtu pastaj? Ta madh me një shok, jemi në mision sekret, po së të tregore. Ej! Ku jeti ore kërë? Kur do zënjë? Do në alozësht në një gjeton prapë sot. Për momentin nuk më dëshiron kërë, flasi më vënd të lutem. Mirë, kur të doj kërë ty? Ashtu qoftë. Hajde një tani, levizni, levizni, jepini qik se ngellëm këtu, s'kemi fituar asgjë. Hajde, jepi, gjiroje. Mos e ndërprisni më se a qatë... Kusho! Pas të pëlqeu qo u ikë, më bëtë dërdër. Në mua ke? Po me tjega. Kus tiki, tiki unë? U bërë ti të më thuash mua, ma ti mirë fjallet se tërra. Mirë, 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 falë, falë. Ju lutë të vazhdoj me lojën. Rovësho quna, ma rova. Ciao. Qa ke? Po që s'kisha parë në njërë me si s'për jashta o ty. Po pëse s'më ke parë, qa themu? E, po, nga ka marë mëndirën me puna, qa të bëjmë. Pastaj unë jam profesionist, nuk të shome atë synë orar të punës. E qim, e dim që je impotent deri këto. Kush është impotent, mo? Kape që qa bëjmë? Kape, kape këtu muskulin. Vetëm ka që bëndi. Do të bëj fletën. Bolë dhe budali që ope që. Duhet të fitojmë lekët që unë pëmbrëm. Më dha ultimatum plaka. Aman moj, si së ngopa jo grua. Po ku do i shpjerë gjitha to lekënje? Qi do ajo, qa do i be? Ku do i vestoj njërë, ajo s'di? Do t'ja hedhë pythës time. Po fletë shumë nga bimë, Peqo. Po i gëmë plasi pytha mu. Unë jam... Am që shkockët. Ku vajtë në brekët, ore, me i gëmë brekët. Opsi, pardon, do një pini në një? Një whisky. E do me shlak për si për? Jo, me aku. Sa kohje do? Vetëm një vla. Ah, një kohje brënda. A vash, o jari, qëna mbytën këta, more? Hajde, hajde këtë i dizëm në hajde ullu. Hajde se kemi punë. Ullu aty, vazhdo ti, jepi. Unë dori këtu do të qëkjeroj. A vashik me ata që më qakizë? Pse më qakje? Bollu më laqite si kafsh, mu si kafsh e ha. O zoti madhë që më bënë kjo mua, ore. Muna e bë sport tani. Shiko lojën aty. Mas e bëjnë doj lekë sot i shala. Gati jam ita. Ha, falderit. Qin, qin. Ha, si kur ti isha akull. Vla, ka mund ti? Të të qkria mu në gërmas. Ore, ik tani në alere atë që do bëjnë në gjë. Qa do më bësh? Do më lunosh ti mua? E, ik se ta kërcita. Se disit ka mund ty me një plën të kthej për mbys të kthej. Kjo dhe? Qëpar jeti, more, barbar? Qe më lunon këshu mua? Na pije dhe këtë ti me në mohë. E, mos të pafsha bojnë. Shuh.
Të qif jam mi unë ore e të vinë. Qena dhe tyrove, a? Të ngronë bythën e zjarë se gjiros ati. Ti fuzi më manoj i shotë se kemi punë sot. Ja, se nik... O, po, po, që do bëjmë thumbë. Edhe që këtë lëndë për olim jaku. Dhe... Opa, po. Vodka polare. Ja ta edhe dhe një teke. Ta bëjmë, ma ta bëjmë. Ja këzuar o kiqo. Tani do t'i miu. Edhe ti më bëse të se t'futa t'i kënë bëra me pilaf. Ajo Bjondina. Eshe mirë, eshe fi. Ajo është kusarja, ajo bën vjedhje. Dërko që unë mesha me atë tipin, ajo bëri kërdin e nëzori kazinon me këput të kuqin. Shikon ti... Me atë duhet mere mund. Me kërë. Ajo duish joshur. Mure, të pyës, jam të rejshun? Je shumë, shefi. Je shumë të rejshës. Shumë gentil, shumë i respektushëm, shumë i butve i kujdeshëm, po shumë i egrë në të njëjtë kohë. Në sidomos, kur në hedh rogat, që në datë një. O shefi, po të isha unë gocë, ty nuk të hidhja asë qurët së të hidhja. Na. U, qëfar gopje dhe? Qa bëni si galohi, qa bële dhoni atë, e? Unë ja e që këtej, thash dal njerë. Edhe gjondi se eshe lartë. Ne, po... Po, qa bële si ke qëtë? Të një gjë? Mos se djeva, su prezantova. Unë jam... Gjondi moj. I që dore në re? Si ku zonë të më prekësht? Je shumë... Ushkrim! Wow! Wow! Si ku shesh? Ajo aktore famshë. Se shfiksuar keq me mua se kam lekut. Po nuk t'jam kok lekut. Po ku shesh ajo? Se kam parë në një. Reu. Ku është në telenovel? Dhe që kuri? Zeme! Wow! Nëm bëti dhe peori që vaj. Oooo, po ku je? Erde prapë, nuk durove dot. Jam i mirë shumë. Të dua kushtrim. Nuk mundem. Po pse nuk ka shumë? Më pëqejnë bjondër. Kam pik të dobet, nuk e di. Me brunec më ngrirë. Mirë, më puthe njerë të fundë. Po namaj. Dik, bëtë. Qa të besh? Duhet filloj me planin B. E, zonje, ka picik muskla. Si vijik si levrin. E që i kokën më. E, qa bëg tuti? Po bej fish klutur. Po që i ga cmoj zogit? Unë ga cmoj këtë dua. Jo me këte se eshe zën. Mosu mat me mua se je me i gjatë. Nore. Hajt. Ore, se nga të smove atë zonjat? Se ka smove unë e nga të smove këtë. Ore, unë të pash ty që po e nga të smove ke tre ortu, mos do që të rifesh, e to? Jo, këte do të ra unë. A vazhik me duali, ore ti, qa pune ke me mua t'jështë? Pore, kam unë pun me atë, jo ti. Po ti që pun kënjë? Po këshua kemi lëmbra.
Ore do të të zdëp, ore. E, unë do të zdëp ty. Po, unë ke të zdëp. Ti do të zdëp që këte. Po, a do zdëpja ty, unë. Po, qa do zdëp është ty, ore, si zjeti, salam. Po, bosh durat. Qa më zaj, muare. Salam. E, po, nga që jam ishë ndosh. Be, nuk gati. Unë gati kam qenë që tje. Do të zdëp. Po, quna. Jo, mora, bro. Bjeri, bjeri, jepi, joshe, jepi. Dalë qik. E po ndeshe do e lem shërin martën bas ditën bra bashkot qa jupi se ka shumë njështu. Martën si amon të mërkurë. E po të mërkurë si amon. E po të ejnëten pastaj. Të ejnëten do të raf me këtë plëm do të bëj baca baca. Zëmra, i ujdisa unë ta. Ta niri e qëtë se nuk të nga cmon më njeri. E pjore, deshja qëtë parot. E, po nuk na funksionoj plani, ama. Do bëjmë plan tjetër, po e vrimë t'ja. Po ik na menoj birë, haj. Mirë. Qa botë si galut, falni për atë gjullurdin. Jam gjak gjithë, shumë. Do me imba që kësuzet, freskojem. Êshtë për ty kjo hedhja. Uop! Sa rrët këtë që është aji! Oho, të kësha gopin mëjë! Foli që... Qizini, mirini. Mirë, qa pëshim? Vdi shurithi mutit, me foleti ku të duash. Qa pëshim? Qyshke kaluar, qyshke shkuar. Ore, pse na sot e këtu ti, ne s'dim të lozim që. Se këtu nuk na përgjon njeri. Të flasim qikë për ata ajtu të kazinose. Kam zulluar ca gjera të reja, kam ca info me kofshen të lartë. O shefi, se për e mendoj janë brëmë. Unë them ata bëjnë kopje dhe i fshenjë poshtë tavolinës. Aman, ore, feta, se ngele në filore, ngele. Qa janë këto skema? E ti unë qyshe bëjnë ata, po letë ashi. Po qyshe bëjnë, re. Edhe mund. Atere, zonja shikon gjithmon drejt në horizont, nuk shikon poshtë, shu që kopje s'ka. Unë them që ata kanë një Nokia me dritë që e kanë lidhur me kufje me manjetë. Dhe si janë vetëm, nuk janë vetëm, kanë dike që i dimon dhe i udhëzon. Ose i mësojnë përmendës. Vend të Marika në patos, garantë. Ja u tregu në ajo që të ndodhi, se s'ka mundësi. Kush Marika, poj? Êshtë falxore, kam qenë vetë aty, i dalin që të gjitha. I jep një 5.000 lek, shpi një kafe dhe të thot ajo qa do ndodhi, si do ndodhi. Tregon të ardhte. Me valgjore do me. Mor po është dore Marikës, kjo të themun një me një. Sa larkë pas kanë shkuar intrigat, për. Feta, na duhet një valgjore. Po shefi, ta gjej unë, po jo sot që ashtu kam qa punë. Qa punim? Kam kursin e pastashutës. Bani se pka ju ripin pythore. Po, u thash se do hani, more. Ajde, shpi ajde. Ure Nadir, vërtet e parashkon falxoria të ardhmen? Që, një falxore qa nuk bën omiku, mund të bëj shumë se sa aqë. Po qysh e la qysh? Ta themun, në përmjet mëndjes, mëndja që thua ti ka dhunë ti të pas buluara, falxore të hipnotizojnë. Qare, pse vërtet të ekziston në hipnotizimi? Pore? Jo. Si e ka thënë edhe aji me shpatë, do të bëj magji, moj mane, do të bëj magji. Pra, hipnotizimi edhe magjia janë njësoj si kur të ndodhë hipnotizimi. Ore, ke pirë? Po, se kuptoj përse ma bën këtë pyetje në këtë monument. Po, pas ka qene thellë puna, unë mendoja se ishi të sajuar akto. Ore, Nadir, aman ose, po mi i këmëndja fare. Do më mëso që mua. Të hidhesh nga 15 kaci? Jor, jo, të hipnotizoj. Qysh mund të bëj? Mirë, të gjokë tu.
Jo të gjithë njerëzit mund të hipnotizojnë. Ka që e bëjnë, ka që sa më pyk. Ti personalisht, me hipnotizojnë do të mua. Po unë e kam shpik u ropër. Pa jepi njerë. Je gati? E. Më shiko thellë në sy. Shumë thellë. Dhe tani, mbyllë dhe sy të avash avash, se po të vjen një gjumë. Dhe të flash. Do flesh gjumë. Mos me le të flesh shumë se ka punë, eh? Po më në nxirë nga linjat. Okej, okej. Hajde edhe njerë. Je në gjumë, je i lodhur, po të mbyllë e në sytë dhe je shumë i lodhur, edhe po të vjen një gjumë i thellë. Oh. Wow. Kreu! Me hipnotizove tire. Une? Tire? Po, qysh? Selo, më duket se ke dhuntin ti. Qysh dhuntin ti, hipnotizoj unë? Pa më hipnotizoj njerë. Hipnotizoj se të shparo. E jo kështu tani, jo nuk dhe me qecila, me butësi. Oke. U bëllë i sytë. Nani, nani. Oj, e në detë tani. O, nani e, op! Po, që nërë? Pas kanë tërë të fuqie se dhja. Do shti për një dhipat e bloku, dore. Bo, ka s'ka duar kjo shumë e hidhur. Qa pire? Biter, po pi. Biter, thot. O, për ndje madhe, po biter i hidhur e shumë. Jo, njështë të budaliqet, po më dëgjoni se kam diçka urgjente. Sa urgjente? Shumë urgjente. Më morën pronarët e kazino se më thanë ose gjeni ajdutët ose na ktheni lekët, se për ndryshe nuk paguajmë kot. Ua, tua i vlezërve mos t'i ruajnë karët. Te kërkoj për pun tjetër unë. Jo, feta, e kam gjetur unë zhidhje. Jerdi fundi këti mua beti. Kam gati një plan të fuqishëm. Qa plan, Joshe? Esh një plan imbi natyrshëm. Ka beqik. Gëzuar. Që është kjo ore? Se ti. Ku e gjithë këtë kurun, ore? Që është? Ore, mos e ka sil Damjani për shansë. Qa shansë, ma? Nuk u go beleka i mos i hëngët. Si sa pik me tu ta plazhi që ka. Ore, ka mund si ti ullës që ka to këmët nga tavolina se ne am buktu. Edhe mbyllja to shalet se tu varën zare. Selami. Nuk më erdhe mbrëm në darkë, mu fsheve. Je bërë si indianë sotë. Mere atë gjarë pri në krajë dhe dil në ndonjerë. Gjarë pri druore, që am bë kjo mua. Mama, nuk të më gjurë. Mama, kje. Mama, më forë. O, qa, super skanku. Më ndimo, o, bud. Më ndimo të bëj lek. Më ndimo të agjej këtë numër dhe do të shpërblej. Do të jam gjysë ma të kesh, për kjef. Me të gjo në opute. Njështë e shtatë. Njështë e shtatë. Taksia 500 euro 17. A vash me këmë se qa skap me ato ti. Na, 17 aure. Ha?
7-10 Ce are? Este 7 cuce Este 7 cuce He, mu lozme, atyri 7-10 27 cuqe 7-10 Po... Në ndalim! Nuk juet! Na ti c***i robi kush me hyrin dorë! Fitore për zotrin me brek! Po sa shumë lekur, e... Do le punën me në fund! Do para, do shkoj të arbri fundjavës! Po qa thuare, këto janë tonë, na ti fituam ne! E po... Duhen pastruar njerë. Qarë ti bëjmë? No, lule. Nuk e kuptoj si ndodhi. Qa s'kuptoj, moj? Ki e mëndje në loja aty se i umbëm të gjitha. Në loja kishë. Pa dale, mos të ka ngrën me sy. Pa dale që unë këthe u këti. Të pestra fulla. Të pestra fulla. Moj, të dhash. Mos më qesh mua. Tu. U prisë syri kesh, jepi tani. Njëste treshi! Njëzete treshi! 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 Greu! Prish loju, thoj do vetet e 10! Më zuri barku! Qo u mos los lëre! Njëzete tre kuqe Treshi kuq Umbyll Pyti Qarë po ndodha i kjivaj Zes po fitoj me Si si qesh p*** motrës Ma, di gjon Ti hekshu si me shkëputin Ngriu një ikni që aty, po së rini me Mama ja thot një ikim Po si ti ke moj, ne sa erdhëm Kur gjensisht? Hajde një, te varka se do aratisim Te varka thot Tani gjeti Tani Sna e që një gjeja i ki Selo, po aratisena Për ku kësho? Për ku e di unë I kur gjen viju nga pas E mje Ndërsa unë do i vjen nga pas kësha i bugoroshe si kemi këtu Po ja të baroj dorën se ndje me faqë Hajte fara Te trapiqozi shalqi Hajte kremplazi Te azbepe kemi këtea Të qifja mi të murit Po si se morët vesh që po ju përndihte shteti nga pas Po qa të bënin, moj mama? Ishin profesionista. Erë tjetër, do tal vetë më mirë, nuk mere më me ju se më shkatruat biznesin. Do tal tek pull. Tek pull do tal. Ciu, ciu. Qe me gojnë? Hajde stafide që buqe me erëza shalqin kemi këteja. Do në shalqin. Po hë. Si, qa nuk bën shqiptari shkret për të mbjetuar. Ka ardhur me varë, ka marë marketin me vete. U shetë cingare peshjve Eu, lëri u moret, po ikna me në shalqin Mo e luaj bydhë në vëndit se vi unë aty I kemi me provë në no U që lodhë moj qive atë mën Po nga u kemi këshuja, nga vini, nga vini Qave, me sa ke shalqirin vlaj? Me 5.000 lek për tyja Qyqa sa shtrejnë Po i kemi të mirë moj zënjë Po pjepri Pjepri nuk na që logje Le fare se s'dua Nga e majtë ti tanë Kap një karpuz aty s'ile Mere të mas t'a bim liko Mere atë karpuzin e math aty mere Sumpriz Qa bere Qa shkjo A i esh karpuz po pa puz Me fara pa fara Ore sotri Atë kam thënë unë ty mos më dilë më për para se do t'fus në dhe Dheti
Po këtu jemi ndetla, nuk ka dhe. Na, do mruash koqë. Qa me do me tis, do aratizishe? Mije mua s'mije, vla. Jam selami kolonja. Po, kolonja the. Je kolonja, që qarë keti? Po nga jemi orgjin, nga i kene ne bab. Po i do pushosh me këto pjot e ti, jam u polici këtu sjeti se t'fus brënda të s***i ropë. Do fus brënda. O, o, e hëngri Karin. Mos qaj. Mos qaj, Karin. Si mos qaj, si që na bërë kjo plake poshtën. Qartheti, qartheti. Fa jote që na kapën. Po pësere ti vetë doje. Unë s'do meresha me kri, mas jenë. Po s'pëtin e rove do bëje. Do beshe këtare. Shivi, ku janë ata horat? Janë në Birut. Më në fund arritëm që ti kapja unë ata. Shiko se ata i kapa unë. Ti kape këtë timin. A, pse ti kape? Po do përstoj gjunë. Edhe unë ndimova. Bravo, bravo. Si thua që të vishë të jesh ndimësim? A, të vi edhe unë që të jem ndimësi, ndimësit? Që punoj të shtetu në omiku jem. Se qa ka ore? Se jam me pëdën. Me pëdën? S'ma merte mëndja kur. Po me cilën nga pëdëtje? Ti e kuj ***a në njën përjashton Salihu merë Luli, njën përjashton Luli merë Salihu. Aha, qëngë në halë të madhë o lumadhë, troni vetë. Selami kolonja, bashkë jemi një gjakë. Po këta si keni raur fare ju, hajtë japim qikë drejtim.